Vendosni këtë përzierje në gjuhë para se të flini dhe do befasoheni në mëngjes. Idealisht gjumi natës është plot tetor, por shumë prej nesh flenë më pak edhe kur zgjohen janë të lodhur dhe nuk kanë çlodhur trupin e tyre. Për një gjumë të mirë të natës është e rëndësishme të mos punosh në kompjuter ose të shikosh televizor të paktën një orë përpara se të shkoni për të fjetur. Nëse punoni ose shikoni televizor, atëherë truri juaj do të qëndrojë aktiv dhe kjo do të lidhet edhe me pagjumësinë. Për këtë do ju duhet këta përbërës të kësaj recete: një lugë gjedhe krip roz Himalaje, 5 lugë çaji mjalt të papërpunuar. Përzieni mjaltin me kripën e Himalajes në kavanos xhami. Para se të shkoni në shtrat, vendosni një lugë të kësaj përzierje në gjuhën tuaj. Në këtë përbërje do të bini në gjumë pothuajse menjëherë, dhe kur të zgjoheni të nesërmen do të ndiheni të freskët dhe plot me energji. Ky produkt do ju ndihmojë në përmirësimin e cilësive tuaja më të mira të gjumit.